Për të dytën herë, Avdi Trolli ka dëshmuar para trupit gjykues të gjykatës themelore të Prizrenit, ku po akuzohet për krime lufte ish pjesëtari i UÇK-s Remzi Shala, i njohur me nofkën Molla e Kuqe. A janë të gjitha personat bashkëpunëtor ose janë bashkëpunëtor ose janë të gjitha? A janë të gjithë këta? Bashkëpunëtor ose shpion? A? Shpion? Shpion të shërbis. Përgjigja juaj ka qenë? Jo, edhe që në stë që në e qësë. Presje, përgjigja ime? Ka qenë, jo. Remzi Shala akuzohet se në qershor të vitit 1998 bashkë me disa persona tjerë pjesëtar të UÇK-s kanë privuar nga liria Haxhi Përteshin, i cili disa ditë më pas është gjetur i vdekur në afërsi të rrugës në fshatin Duhël. Supremja ka kthyer në rigjykim akt gjykimin e plot fuqishëm prej 10 vitësh burgim për të vërtetuar roli dhe pozita e Shalës ushtarake në kohën e kryerjes së veprës penale. Djali i Haxhi Përteshit thotë se duhet që edhe bashkëkryerësit e Shalës të dalin para drejtësisë. Shpresojmë që edhe ky rigjykim do të jetë si ai para prak, të cilin i akuzohet dënu. Shpresojmë dhe besojmë që prapë do të jetë e njëjta. Shpresojmë që edhe bashkëveprues të tina, edhe ata të dolin para drejtësisë, edhe ajo do të jetë shpejt. Pritjet tona janë që ky proces duhet të përfundojë me akt gjykim dënues, sikurse në rastin e parë nga e njëjta gjykatë. Ndërkohë, avokati Remzi Shalës Bleri Mazreku thot se procesi i gjykimit po zvaritet, derisa ka kërkuar që Shala të lirohet nga paraburgimi. Gjatë gjykimit në shkallë të parë dhe të dytë, asnjëherë nuk është vërtetuar se çfarë pozicioni përkatësisht gjykata nuk ka përcaktuar pozicionin e të mbrojtërit tim, ende në rigjykim nuk ka tendenca që të vërtetohet, përkundër faktit se kjo është krejtësisht e thjesht nga se edhe në bazë të provave materiale, po edhe dëshmive të gjithë dëshmitarëve deri më tani është krejtësisht e qartë që i mbrojtërim ka pasur pozitën e ushtarit të thjesht. Shala është mbrojtur në liri kur ka qenë duke u gjykuar, por u arratez vitin e kaluar kur u therr nga gjykata speciale. Avokati Mazreku kërkesën e tij për lirim nga paraburgimi e ka bazuar në faktin se tashmë intervistimi i tij nga prokuroria e specializuar ka përfunduar. Megjithatë, ende nuk dihet se në çfarë cilësie u intervistua Shala. Duke u bazuar në faktin që tani më intervista e tij është përfunduar, i mbrojtërim edhe më pak ka arsye që eventualisht të ika së të shmangë drejtësis, kjo dhe për faktin se nga provat të cilat dhe tani janë administruar, konsideron që i mbrojtërim është krejtësisht e pafajshëm. Remzi Shala, i njohur me nofkën Molla e Kuqe, është duke u gjykuar që nga viti 2017. Në seancën e radhës është planifikuar të dëgjohen edhe dy dëshmitar.